Raporteve tregtare me Serbinë pritet i shtohet edhe një element domethënës, ai i krijimit të dhomës së tregtisë në Tiranë. Propozimi ka ardhur nga biznesmen serb, por njëkohësisht është mirëpritur edhe nga autoritetet shqiptare, si pasojë e rritjes së shkëmbimeve tregtare mes dy vendeve tona. Dhoma do të konkretizohet më 14 tetor, kur edhe do të zhvillohet në Nish takimi midis kryeministrit Edi Rama dhe homologut të tij serb Aleksandar Vučić. Sipas agjencive serbe të lajmeve B92 dhe Beta, kreu i dhomës serbe të tregtisë Marko Kadez ka zhvilluar një takim me kryeministrin Edi Rama në Tiranë si pjesë e përgatitjeve për të organizuar forumin Serbi-Shqipëri. Krijimi i shoqatës së përbashkët është iniciuar nga biznesmen të Serbisë, por edhe është mbështetur nga Dhoma e Tregtisë së Shqipërisë, Dhoma e Tregtisë së Tiranës, si dhe të shoqatave të tjera të biznesit në Shqipëri. Ndërkohë, ndërtimi i autostradës nga Nishi në Merdar, e cila do të lidhet edhe me rrugën e Kombit, shihet si një mundësi për rritjen e shkëmbimeve tregtare, si edhe për më shumë bashkëpunim midis kompanive serbe dhe shqiptare. Muajt e fundit shkëmbimet tregtare midis dy vendeve tona kanë njohur një rritje të ndjeshme, sidomos eksportet e prodhimeve bujqësore. Në bazë të dhënave të Instat, eksportet e fruta perimeve pothuajse janë dyfishuar në muajt e parë të 2016-s në krahasim me 2015-ën. Vetëm në 6 mujorin e parë eksporti fruta perimeve drejt Serbisë kap një vlerë prej 1.1 miliard lekësh.